Duke folur me rasin e 2 gushtit, festës kombëtare të Maqedonisë, kryeministri Nikola Gruevski ka kërkuar nga Kombet e Bashkuara ndryshim të formës së negociatave me Greqinë për emrin, duke propozuar që ato të marrin format të njëjtë si bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Jemi duke menduar të i drejtohemi Kombeve të Bashkuara me qëndrim për ndryshimin e formatit të negociatave. Dhe me këtë të përcjellim shembullin e Serbisë dhe në negociata përveç ndërmjetësit, do të merrnim pjesë të gjithë në mënyrë të drejtpërdrejtë, intensive dhe me ekipe të veta, të ulemi dhe të bisedojmë. Ftojnë në ndryshimin e formatit të bisedimeve për të gjetur zgjidhje dhe bartës të ekipeve përgjegjës janë dy shtetet, dy kryeministrat. Ata të vinë në zgjidhje të pranueshme, ndërsa fjalën e fundit ta kenë qytetarët në referendum. Një propozim i ngjashëm i bërë para një muaji zyrtarisht nga Gruevski, kryeministri grek Samaras u refuzua nga Athina. Për këtë arsye, presidenti Maqedonas Ivanov ka fajsuar sërish Greqinë për ngecjen e negociatave. Jemi të vetëdijshëm se në këtë rrugë na pengon një kërkesë absurde. Pre nesh kërkohet të heqim dorë nga ajo që kemi qenë, që jemi dhe që duhet të jemi. Pre nesh kërkohet të heqim dorë nga emri ynë, nga identiteti ynë. Emri dhe identiteti janë pjesë jona dhe ne jemi pjesë tyre. Ivanov tha se Bashkimi Evropian mbetet qëllimi strategjik i Maqedonisë.